Pak ka mbyllur hetimet për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Kreu i PD-s Sali Berisha do të paraqitet të mërkurën në SPAK së bashku me dhëndrin Maltezi për firmosjen e dokumenteve. Së bashku me mbylljen zyrtare të hetimeve, të pandehur do të marrin të gjitha aktet përfundimtare. Sot Argita Maltezi dhe avokati Gens Gjokutaj dolën me vrap në një konferencë për shtyp për të paraprirë këtyre zhvillimeve, me shpresën se diçka do të arrijnë, por edhe vetët dinë që jo. E bie e Saliut që më shumë mbron të Atin sesa bashkëshortin, dhe kjo kuptohet pse. Lëshoi edhe sot të njëjtat akuza se ky që po i bëhet të Atit është një proces kryekëput politik. Por çfarë do të ndodhë tani me mbylljen e hetimeve? Dosja Partizani do t'i kalojë gjykatës së posaçme për vlerësimin e akteve të dosjes në seancën paraprake, ku do të vendoset nëse çështja do të kalojë për gjykim apo do të rikthehet përsëri SPAK-ut për hetime të mëtejshme, ose do të pushohet sipas procedurave që parashikon edhe Kodi Penal. Në GKKO do të hidhet shorti për gjyqtarin që do të marrë çështjen për shqyrtim dhe do të vlerësojë se si janë kryer hetimet nga SPAK dhe nëse ka parregullsi apo nevoja për plotësim. Nuk do të jetë më gjyqtarja Irena Gjoka për procesin në vazhdim, sepse këtu e parashikon procedura penale. Prokuroria posaçme ka njoftuar se i ka mbaruar hetimet. U ka komunikuar akuza të pandehurve ish kryeministrit Sali Berisha, dhëndrit të tij Jamar Bër Maltezi, ndërtuesve Fatmir Bektashi, Xhimi Begeja dhe notere Sandja Pustina. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha është bërë qull në djersh sot pasi raportoi në kuvend për punën, edhe pse ka fare pak që ka marrë detyrën. Jo se u bë qull në djersh nga që kishte për të treguar shumë punë të mira e u lodh, por sepse u vu në siklet nga deputetët e opozitës. Si fillim këta të fundit, i kërkuan llogari për garën për kryepolicin e ardhshëm. Ministri bën me dije se 4 nga 15 kandidat janë përjashtuar nga gara pasi nuk plotësonin kriteret, por pa thënë se kush janë ata. Kur deputetët e opozitës i listuan krimet në të cilat janë përfshirë punonjësit e policisë, që nga Sky bashkëpunimi me grupe kriminale. Ministri thot se do të përballen me ligjin. Ervin Seljani e ironizoi, duke i kujtuar se policia është bërë si degë bujqësisë që korr vetëm hashash. Gjatë gjithë kohës deputetët u përplasën aq sa flamur nokës, ju sos durimi dhe iku, dhe ju dersh Seljanit të mbante gjallë shown. E fortë është pjesa kur u tallën me shtetin Bektashi, që do të krijojë Edi Rama në Tiranë, edhe e pyetën ministren e shkret, nëse do të ketë aty polici më vete, por ç'të thoshte ministri? Nuk tha gjë babamondi se u kap në befasi jo ministri. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë vënë në lëvizje për të zbuluar lidhjet e policisë me krimin dhe shkeljet që ndodhin në radhët e uniformave blu. Ditën e sotme ambasada amerikane ka njoftuar ICITAP, ka nisur një kurs 3 javor për 15 agentë të agjencisë së mikqyrjes policore me qëllim rritjen e aftësisë për të zbuluar mangësitë në zbatimin e ligjit nga efektivët e policisë. Sipas ambasadës, deri më tani janë trajnuar në total 160 oficer. Sot më 23 shtator departamenti drejtësisë SBA ICITAP në partneritet me Agjencinë Shqiptare të Mikqyrjes Policore AMP nisi një kurs 3 javor për hetimin e krimit për 15 hetues të AMP-s në Ministrinë e Brendshme. Ky program i konceptuar për herë të parë në vitin 2022 synon të rrisë aftësitë e oficerëve të policisë gjyqësore dhe të zbatimit të ligjit në hetimet e krimeve, duke përmbushur standardet kombëtare. I mbështetur nga zyrtarë të lartë në qeverinë e Shqipërisë, ky kurs ka trajnuar deri tashmë 160 oficer dhe vazhdon të krijojë kapacitete në zbatimin e ligjit në Shqipëri. Ambasada e SBA është krenare që mbështet këtë nismë për më shumë llogaridhënie nga policia në rrugën drejt integrimit të NBE, njoftoi ambasada e SBA. Në New York u mbajt takimi me dyert të mbyllura mes kryeministrit Rama dhe presidentit turk Erdogan. Sigurisht që në marginat e punimeve në OKB, Rama dhe Erdogan do të dilnin më njanë sepse kishin gjëra për të folur. Do thoni ju ku i dihet se çfarë kanë folur, se ishte takimi mbyllur. Merret me mend lehtësisht. Erdogani ka kërkuar llogari për punët e mbetura që e ka urdhëruar dhe babloku nuk e ka kryer akoma, sidomos ato që kanë lidhje me gülenistët. Në fotot e publikuara Rama duket me shumë dosje me vete, pra është përpjekur ta bind me prova e fakte për punët e porositura. Se të falë Sultani Ankaras, nuk do t'ja dia i për mjeshtrin e propagandës së bablokut me lafet që i merrera, lufta ndaj gülenistëve, xhamia e namazgjas, por edhe industria ushtarake, janë temat e mundshme të bisedës kok më kok mes Ramës dhe Erdoganit. Zbardhen detaje nga takimi që pati dje kryeministri Edi Rama me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan. Ata u takuan në New York në kuadër të asamblesë së përgjithshme të 79 të Kombeve të Bashkuara. Takimi mban shumë mister brenda, pasi vetë qeveria shqiptare nuk u dha asnjë detaj. Rama u mjaftua me një status në rrjetet sociale dhe kaq. Më shumë detaje ka dhënë presidenca turke. Sipas saj, gjatë takimit u diskutuan marrëdhëniet dypalëshe midis Turqisë dhe Shqipërisë, çështjet rajonale dhe globale. Po ashtu theksohet se një fokus i veçantë është ndaluar te lufta mes Hamasit dhe Izraelit, por elementi
Elementi që ka tërhequr më shumë vëmendje në këtë takim janë personat që kanë shoqëruar Erdoganin, përveç ministrit të jashtëm dhe këshilltarit të Erdoganit. Në atë takim ka qenë kreu i inteligjencës turke Ibrahim Kalin dhe kryetari i bordit të administrimit të fondacionit për përhapjen e shkencës Bilal Erdogan. Ky i fundit është djali i Erdoganit. Fakti që në takim ka qenë kreu i inteligjencës turke rrit dyshimet se është folur për çështje të sigurisë apo ushtarake, ndërkohë prania e djalit të Erdoganit ngre dyshime se është folur edhe për të mbyllur shkollat dhe institucionet e feto. Bilal Erdogan ka gjithë jetën që merret me drejtime fondacionesh dhe në fokus ka forcimin e muslimanizmit. Po ashtu ai shihet si një prej trashëgimtarëve të presidentit turk. Me pak fjalë, takimi dje nuk ka qenë thjesht kortezi, por është diskutuar për shumë gjëra të thella, të cilave do t'ja ushojmë tymin në ditët në vijim. Plani i kryeministrit Edi Rama për të krijuar një shtet sovran të urdhrit Bektashi në Tiranë ka bërë bujë në mediat turke. Plani parashikon krijimin e një shteti si Vatikani, edhe pse katër herë më të vogël në sipërfaqe. Sipas asaj që raportojnë sot mediat turke, dekreti është hartuar nga një grup avokatësh, përfshir ekspertë të së drejtës ndërkombëtare për t'u miratuar në parlament. Nëse bëhet realitet, shteti i ri do të drejtohet nga dervishi Bektashi Edmond Brahimi, i njohur edhe si Baba Mondi. Karakteristika kryesore e shtetit të ri sipas mediave turke do të jetë toleranca fetare. Siç thot ai, Allahu nuk ndalon asgjë, nuk do të ketë ndalim të alkoolit, gratë do të vishën si të duan dhe do të ketë një forcë të vogël sigurie, por jo ushtri, gjykata dhe roja kufitare. Ne meritojmë një shtet, ne jemi të vetmit që flasim të vërtetën për Islamin, citojnë mediat turke. Kurioz jemi pse mediat turke nuk kanë treguar asgjë, nëse kjo temë është diskutuar mes Ramës dhe Erdoganit në takimin e dieshëm në New York. Qeveria është kujtuar në fund të procesit të vettingut për të marrë masa ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë përjashtuar nga sistemi. Janë me qindra emra që kanë dalë nga sistemi, mirëpo pjesa dërmuese e tyre kanë pasuri presheikësh, teksa vijojnë punën si avokat, japin mësim në shkollën e magjistraturës, në universitete të ndryshme dhe madje punojnë në KLG, KLP dhe organet e tjera të drejtësisë. Por Bashkimi Evropian madje dhe SBA e kanë kërkuar disa herë që ata të ndëshkohen. Në shumë raporte që kanë nxjerrë BE, kërkohet që ata të mbajnë përgjegjësi penale për aferat, por qeveria duket se është kujtuar tani, ndoshta edhe këtë herë sa përsye faqe. Qeveria ka publikuar strategjinë ndërsektoriale 2024-2030 lidhur me drejtësinë, përveç se parashikohet një ndryshim i thellë në thuajse të gjitha kodet dhe shumë ligje. Kërkohet që të merren masa ndaj të ngelurve në vetting. Sipas planit do të duhet që të largohen nga institucionet ku janë duke punuar pas shkarkimit. Po ashtu deklarohet se do të bëhet një analizë rasteve që janë referuar SPAK-ut nga organet e vettingut, duke përfshirë gjendjen aktuale të çështjeve në SPAK. Nëpërmjet provave në shumë raste, pamfleti ka vërtetuar se krerët e ish pushtetit të PD-s dhe pushtetit aktual të PS-s janë të lidhur bashkë në interesa nëpërmjet pazareve për zhvatjen dhe ndarjen e fondeve e pasurive shtetërore në ankande e tender. Një lidhje e tillë është forcuar e po zgjerohet mes Endri Meksit, pronari i MCNTV, djali ish kryeministrit të piramidave Aleksander Meksi, Olsi Ramës, vëllai të kryeministrit socialist të sotshëm dhe ndërtuesit Rok Gjoka, Krushki Gazdemit dhe ish financuesi Sali Berishës. Përveç lidhjes në kompaninë FTG SHPK të kasave e pajisjeve fiskale, Endri Meksi dhe Rok Gjoka janë bashkuar edhe në tenderet miliona euro, të cilët ministrat dhe drejtorët u japin me urdhër të Bablokut, duke sajuar gara fiktive me klientë të tjerë të tyre. Tenderin u ka dhënë autoriteti rrugor, i cili ka njoftuar në buletinin e prokurimeve publike të datës 16 shtator 2024, se këto tre kompani si bashkim operatorësh me ofertë të përbashkët janë shpallur fitues të fazës së dytë për ngritjen e qendrës së monitorimit të trafikut rrugor. Ky tender u shënua me flamur të kuq, pra në shkelje të ligjit, sepse është konstatuar gar fiktive me fitues të paracaktuar tre kompani të lidhura në interesa me kryeministrin Edi Rama, duke përdorur si pjesëmarrës formal dy kompani të tjera me pronar të lidhur po me kryeministrin, por edhe për faktin se tenderi është vënë në vlerën 99.6% të fondit limit. Vetëm një lidhje fortë me kupolën politiko-qeveritare ose kapja kupolës së policisë së drejtësisë nuk e prek krye trafikantin Andrea Çaushi nga Kalivaçi i Tepelenës, i cili ka shumë biznese të palishme në Sarand, Gjirokastër, Vlorë, Durrës e Tiranë. Biznesi kryesor i krye trafikantit e vrasësit Andrea Çaushi është resorti brenda kalas së lëkursit në Sarand, të cilin e ka zaptuar komplet me 7 ndërtesat historike dhe e shfrytëzon privatisht pa leje nga qeveria, por i lejuar në heshtje prej Bablokut e ministrit Blendi Gonxhe. Këto pasuri të Andrea Çaushit, ashtu si biznes si me resortin Paleje, investim 2.2 milion euro të kalaja lëkurset në Sarand, i ka të skeduara struktura e antikrimit deri në qendër, të zbuluara vete me të dhëna nga shish, antitrafiku dhe drejtoria e parandalim pastrimit të parave. Nga burime konfidenciale, pamfleti ka mësuar se përveç resortit të kalaja lëkurset në Sarand dhe bizneset, hotelet, apartamentet e lokalet në Sarand, Gjirokastër, Vlorë, Tiranë, krye trafikanti Andrea Çaushi ka parcela droge në zonat me Maliaj, Mallakastër e Selenic. Po sipas informacionit, ai ka mbi 10 vite që kultivon parcela droge në këto zona dhe përpunon e trekton lirisht te grupet e trafikimit në Vlorë e Fier, si edhe e ka trafikuar edhe vetë.
Presidenti Volodymyr Zelensky mbërrin në SBA, aty ku do t'i dorëzoj personalisht presidenti Joe Biden planin e paqes me Rusin për luftën në Ukrainë. Nuk do të jetë vetëm Biden ai që do të njihet me planin e Zelenskit, por edhe ata që garojnë për kreu në shtëpisë së bardhë, Kamala Harris dhe Donald Trump. Ne kemi ardhur në Shtetet e Bashkuara, detyra kryesore është të forcojmë Ukrainën dhe të mbrojmë të gjithë njerëzit tanë. Kjo luftë mund të përfundojë me një paqe të drejtë vetëm përmes punës globale. Plani përfitore në Ukrainës do të jetë në tryezën e të gjithë aliatëve tanë, shkroi Zelenski në Telegram. Presidenti i Ukrainës u kërkoi partnerëve të tij të ndihmojnë në arritjen e një fitoreje të përbashkët për një paqe vërtet të drejtë. Kjo vjesht do të përcaktojë të ardhmen e kësaj lufte, thot Zelenski. Presidenti Joe Biden ende nuk e ka vendosur nëse do ta autorizojë apo jo Ukrainën të përdorë raketat amerikane me rreze të gjatë veprimi në territorin rus. Lindja e mesme gati të shpërthej, fushata e Izraelit kundër Hezbollahut po intensifikohet ditat ditës, me sulme që nuk janë parë gjatë 6 viteve të fundit. Të gjithit druan faktit për një ofensiv më të gjerë që mund të përfshi një pushtim toksor të Libanit jugor për të larguar luftëtarët nga kufiri. Izraeli mund të shpresoj se me këtë presion Hezbollahu do të tërhiqet, ndërsa deri më tani duket e pamundur. Duke folur në funeralin e komandantëve të lartë të vrarë në një sulm ajror në Beirut, numri 2 i Hezbollahut, Naim Kasem, tha se grupi nuk do të pengohej dhe u zotua të vazhdojnë me sulmet ndaj Izraelit derisa të ketë një armpushim në Gaza. Një tjetër element që rrit frikën e shpërthimit të gjerë në këtë rajon është fakti që në sulmet e fundit nuk ka patur vetëm raketat e lëshuara nga Hezbollah, por edhe raketat e lëshuara nga një milicie mbështetur nga Irani në Irak. Ndërkohë Agjencia Kombëtare e Lajmeve e Libanit, NNA, raportoi për një person që është vrarë dhe 6 të tjerë të plagosur në sulmet ajrore izraelite mëngjesin e sotëm. Sulmet vdekjeprurëse ndodhen në periferinë e Bodai, një qytet në luginën Beka, në Libanin verilindor. Ushtria izraelite të hënën u bëri thirrje po ashtu civilëve në Liban që të largohen nga zonat në të cilat vepron Hezbollahu, duke paralajmëruar se së shpejti do të angazhohet në sulme të sakta të gjera kundër grupit militant të mbështetur nga Irani në të gjithë vendin. Në seancën e sotme të Komisionit të Sigurisë, deputeti i Partisë Demokratike Ferdinand Xhaferri i ka kujtuar ministrit të Brendshëm Ervin Hoxha deklaratën e bërë disa kohë më parë të kreut të SPAK Altin Dumani gjatë një seance në KLP. Hoxha tha se nuk dëshiron të komentojë deklaratën, por theksoi se çdo gjë që politizohet pengon procesin. Ndër të tjera, ai u bëri thirrje deputetëve të mos e komentojnë. Xhaferri, si e vlerësoni ju si ministri i Brendshëm deklaratën e kreut të SPAK-ut Dumani, deklaratë zyrtare e bërë në KLP, i cili ka deklaruar se kemi kufizuar bashkëpunimin me policinë dhe po zgjerojmë BKH-n, sepse kemi të provuar që drejtues të policisë bashkëpunojnë me krimin. Hoxha, unë nuk komentoj deklaratat e kreut të SPAK-ut. Çdo gjë që politizohet nuk është në dobi të këtij procesi. Çfarëdo gjëje që ne të bëjmë korrekt, më vjen shumë keq që politika e komenton, e prodhon dhe e rishet si një lajm që e ka prodhuar vetë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka gati atë që e quan plani i fitores dhe pritet t'ia transmetoj presidentit amerikan Joe Biden gjatë vizitës së tij në SBA këtë javë. Zelensky ka thënë se ka ndërmend t'i prezantoj planin dhe Kongresit dhe dy kandidatëve presidenciale amerikan, Kamala Harris dhe Donald Trump. Ky i fundit e ka kritikuar më herët mbështetjen amerikane për Ukrainën dhe ka vlerësuar Vladimir Putinin, e megjithatë ka sugjeruar se do të takojë Zelenskin. Sipas The Times, plani i fitores përveç garancive të sigurisë përmban edhe tre pika të tjera: vazhdimin e operacioneve ukraine nëse në rajonin kufitar rus të Kurskut për të rritur fuqinë e saj negociuese, kërkesën për armë të avancuara, si dhe ndihmë financiare ndërkombëtare për rindërtimin e Ukrainës. The Times thekson se Zelensky dëshiron të shmangë që Ukraina të gjendet në një situatë ku duhet të pranojë një marrëveshje të pafavorshme paqeje. Zelensky deklaroi se mbështetja nga Biden dhe lider të tjerë perëndimor është e nevojshme që Ukraina të fillojë negociatat nga një pozicion i fortë përpara fundit të vitit. Një diplomat perëndimor i pa identifikuar furi në dukje se rezultati i zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara do të ketë një ndikim vendimtar në lëvizjet e Rusisë në rrjedhën e mëtejshme të luftës. Për Putinin është elementi më i rëndësishëm në llogaritjet e tij, nëse rusët kanë arritur në përfundimin se ka një qeveri në Washington që është e vendosur të vazhdojë të mbështesë Ukrainën. Kjo do të ndryshojë patjetër qëndrimin e tyre për negociatat e mundshme, por nëse ata mendojnë se Donald Trump është ai që mund t'u ofrojë atyre një rrugdalje të lirë, ky do të jetë fundi, tha diplomati. Shqetësimet për një konflikt më të gjerë në lindjen e mesme kanë bërë që linjat ajrore ndërkombëtare të pezullojnë fluturimet në rajon ose të shmangin hapësirën ajrore libaneze. Linja ajrore algjeriane ka pezulluar fluturimet nga Libani deri në njoftim të dytë. Air France njoftoi më 17 shtator se kishte pezulluar fluturimet drejt Beirutit dhe Tel Avivit deri më 19 shtator, që nga 23 shtatori informacioni i statusit të fluturimet në faqen e tij të internetit u anuluan të paktën deri më 24 shtator, ndërsa fluturimet për në Tel Aviv ishin anuluar dhe rifilluan
shërbimin. KLM ka anuluar të gjitha fluturimet për nga Tel Aviv deri në 26 tetor. KLM ka anuluar të gjitha fluturimet nga Tel Aviv deri në 26 tetor. Transavia ka anuluar fluturimet nga Tel Aviv deri në 31 mars 2025 dhe fluturimet për Amman në Beirut deri në 3 nëntor. Air India ka pezulluar fluturimet e planifikuara për edhe nga Tel Aviv deri në njoftimin e mëtejshëm. Cathay Pacific me qendër në Hong Kong ka anuluar të gjitha fluturimet për në Tel Aviv deri në 27 mars 2025. Delta Airlines tha se do të ndaloj fluturimet e tij midis New Yorkut dhe Tel Avivit deri më 31 dhjetor. Linja aerore EasyJet në Mbretërinë e Bashkuar ndaloi fluturimet për edhe nga Tel Avivi në prill dhe do të fillojë fluturimet më 30 mars 2025, tha një zëdhënës. Kompania spanjolle me kosto të ulët, Vueling, në pronësi të IAG, ka anuluar fluturimet në Tel Aviv deri më 12 janar 2025. Fluturimet për në Amman janë anuluar deri në një njoftim tjetër, shtoi linja aerore. Grupi gjerman i linjës aerore Lufthansa tha se ka pezulluar të gjitha fluturimet me dhe nga Tel Avivi dhe Teheran deri në 24 shtator, ndërsa fluturimet për në Beirut do të pezullohen deri në 26 tetor. Ryanair ka anuluar fluturimet për dhe nga Tel Avivi deri në 26 tetor, duke përmendur kufizimet operacionale. Presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka dalë këtë të hënë në një deklaratë për mediat, ku ka folur për idenë e krijimit të Vatikanit në Tiranë, teksa mbajti një qendrim të dyfisht. Meta tha se kjo ide është e mirëpritur, por sulmoi kryeministrin Edi Rama duke thënë se po përdor këtë nisme për qëllime politike. Sipas tij, kjo ide mund të kthehet në precedent për rajonin ton. Shashk politike ku Rama është përfshirë vetë çdo përpjekje politike dhe diplomatike për të promovuar jo vetëm një nga vlerat tona kombëtare, por edhe për ta identifikuar Shqipërinë si qendër bektashiane është e mirëpritur, por nuk mund të kesh përdoret si agent politike, aq më tepër ku nuk janë të konsultuara dhe që rrezikojnë të kthehen me precedent për rajonin ton, tha Meta. Ministri i Transportit dhe Lidhjeve në Maqedoninë e Veriut, Aleksandër Nikoloski, duke ju referuar procesit integrues të vendit në BE, tha se ishte i pari që deklaroi se Maqedonia e Veriut do të bashkohet Shqipërisë në rrugën drejt BE-s. Sipas medjave maqedonase, në të njëjtën kohë, Nikoloski tha se është i bindur se Shqipëria nuk do të bëhet kurrë antare e plotë e Unionit, jo për shkak të Shqipërisë, por për shkak të BE-s. Fillimisht tha se do ta bashkojnë Maqedoninë dhe Shqipërinë në bazë të një marrëveshje të Bujar Osmanit dhe MPJ-së së atërshme të Shqipërisë. Askush nuk e besonte atëherë. Madje qeveria dërgoi njoftime se ishte fantashkencë. Ajo fantashkencë u bë e vërtet dhe ne u bashkuam me Shqipërinë. Unë tani deklaroj se Shqipëria nuk do të bëhet kurrë antare e BE-s, jo për shkak të Shqipërisë, po për shkak të qëndrimeve të Bashkimit Evropian, tha Nikoloski. Tenori Armaldo Clogjeri, i njohur si Maestro, me pjesëmarrjen në Big Brother VIP, ka hedhur në gjyq të kop. Ai akuzon teatrin e operas dhe baletit se e hoqi nga puna dhe se tashmë ka nisur një proces gjyqësor me ta për ta kundërshtuar vendimin, ndërsa për komentet e personave në lidhje me faktin se ai ka nisur të këndojë në përdasma si arsye vetme për të ardhurat financiare. Tenori me 20 vite karrierë përgjigjet kështu: "Kujt i kam hyrë në hak? Kam hedhur në gjyq teatrin e operas dhe baletit, i cili një muaj pa mbaruar Big Brotheri, më hoqi nga puna në mënyrë të rrufeshme, pa ju lidhur qerpikut fare, pa menduar se ky person ka kontribuar 20 vjet dhe teatri pa vënë logjikën në punë, më lënë në rrugë me dy fëmijë, me nusë 7 zan dhe një vajzë të mitur. Është e pabesueshme, por ju a them që ta besoni. Megjithatë un kam lënë drejtësinë, e cila do të marr vendimin e dur për rastin tim," thot Armando Clogjeri.